Ласка, по дон матас. Е, дьоли ти те стомай. Друга джата ще я. О, се ти е ти форт се куваш. Че кон, а се талиса е помадин се куваш Белджика. Ей! Burrat nuk ikin. As nuk hypin Lisave. E as nuk shkojnë në Gjermani. S'po shkoj për qef. S'rishu me shprehem. Edhe Fatmiri ti ka thonë boba kështu si ti mua. Po nuk është këti kur. A ka hypë Fatmiri në majet Lisit kër i ka shkua boba? Nuk di. A të të përshëndetin i kështu, a? Zbrez vetëm nëse merë me vete. Kush do të kujdeset për fleshtë e mi? I vogël jam unë. Jo. A pishe sa je, maj malë se unë. E, tash jam dru. Nëse nuk zbret, më shkon autobusi. Pas ka zanën e mirë, si tanin. E kam gjithë të kruni, thotë, po të avali ma si përshkan. Ku e gjithë? Ndru. Ta shkojnë bashkë për dru. Ajde të gjithë që tu. Ku ma lehtë adresën shotë. Që? Je, zdia asmon. Po, që atje s'kan ljo. Si janë citone. Hajde, hajde, se mas ljargu din pra në vera këtë. Jena mësu bashkë. Që ka bojim aty? Po, te është me trujt deri në dënja aty. Ta në gjinja janë rrugve. Që në ryshe, nuk e qëtë. Hajde, bila. Për ne, më shmoj kaj. Mu, më kalon babë. Unë për talo ty. Ne pleqve nuk në di. Mosu të rëzë plak. Por të kam ty. Fort.
Edhe ti po shkon, ha? Ja dhom. Jem bo si zosht e vjeshtes, si po prishet moti pak, përër e për jashtë. Keni marrë erë luftës. Kusht ta se të të bëhat luftë, qukët? Për vjera, luftë e madhë të të bëhat këtu, e dijun. Oshtë bëri bulli, i del zoni që prej toke. A provoj njëherë? Nuk kam kohë, qukët. A provoj njëherë? Që për ta blej? A, jo, jo, jo nuk fitet. Që bleke tjetërin. Pa zama të thekshëm, bri taraku. Djemë konë edhe më hybë majë që qavicës. I kom rratë tanë ditën. Ju ka një zonin dejnë Prishtinë. Është i rezervuar për tjetër kënd. Këtu ullet plaku. Qfar njeri. Po ty mi, qka të shtini me morzit këtu? E ligë nduket. E ke dikona tja? Djali. E përfit shoshka u bëm edhe në mushë me jetë. Me a mushë krytë më këtë në shpi se në mëllë dherë me thera. Me puna i me zdije sot jam nesës jam. Ma galan nusën e re me fmi e s'po du me shumë shpirë. Ku e ke? Cilin vene ke? Në Belgjikë, po të thonë. Gjermani, s'pa di, valla. E ke pa. Po. Duhet jetë mocanik me ty. A, është i gjifor. Pa e dhe ju plesë nuk jeni ma si keni qenë dikua. E ke me vend. Në garru e kafshe zë zhjith dhe që besë. Plak, dhe je mirë. Dale autobusin. Thehu, thehu, mos hith aku në flakë. Thehu, thehu, dhe ju në dritë në nësplakë. Thank you.
qim flisit Një grusht dhe nga aj i miri Unë plak gjyshi e i biri Këm bas bathur, but ka prekur Kuj ketë gjave të vdekur Me për grusht dhe i kja Ablet, si e tash? Ja afrojmë kufirin Qeko-Gjerman. Ashtu si që kanë dreguar ata të agjencis, aty ju bret një djallë dhe ju në dimon të kaloni kufirin. Kanë zëtë ullëtorë për se cilin nga 1500 marka. Ishtë nga 1500 marka, Allo? Asde, për se cilin njeri ka 3000 marka, kur ndarë në 2 hise nga 1500 marka. Jo në 2 hise, po në 3 hise. Qka mua më ka thonë? Mua me kanë thënë në 2 hise. Në 2 hise, po adin se harëzime do në kujtove që peshti kujtë ngërshonën veç për 1500 marka të pëshurta? Njerë, zë njerë. Ha, ta mi pojtë. Ati kam një Ullën e me ullën e qajni shumë kom sekundat vorëm Ullën e poshinë një kilometrë lana të Hutu, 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 trinu, trinu Eee, a dhe që jo shkon kërë të qenit të mënë. Po jara, na a je shordhant, ja, po ullu së përshinë. Ishte ishte një kërë, ndronë një sanet e pola, iqe këto, iqe. Plak, iqe plisin, se është i barë dhe shijet. Iqe plak plisin, se në nëzirë problemet gjithve më ndej. A, ma i hek kërë, nuk e hek plisin. A, mi të sokoll, po mbohë, shtu plak, po iqe. Se vizën me këtë durët, në dyra me frek plisin. Shimë në ti ma vonë, mëndi. Ullëni, ullëni, cilë, ullëni! A më të një me shku me ata dikush, ha? Shkoni, shkoni një jamajt. E shini si kini me kalu. Esti kej, esti. Olu, olu! Olu, olu! Scheiße! Fritz! Fritz! Komm her, schnell! Schau mal da runter!
Ja. Siehst du, da sind bestimmt Albaner, die wollen nach Deutschland kommen. Schnell, wir gehen weiter. Dok dođe mute mi pak. Pa bo. Eći on, eći. Što është puna? Për medalja ne duhet me i dhonë edhe kanimi morë. Për fëmi muni me i dhonë vetëm ka 500. A dhe për fëmi 500 morë ka? Po, dhe për fëmi ka 500 morë. Ku me marë me shkrejta? Ku me marë? Ku me i marë unë tash? Është dashtë me ditë ju këtë punë, dhëtë me pare me unisë. Nëra po, po mbojnë qytë? Po vetë. Si, e mja. A e i fort me gjokë? Po, bashkë e beshë. I fort, i fort. Hajde, urdonë. Hini, hini. Hajde, e mështë malë. Ndole ta hoqet keq. Pa e mëz vet. Kove të funit e kanë shtërngu kufirin, në po shumë fështire. Me rancio që keni ardhjo këtu, shlosh, që ajo është kryesore. Problemet harohen. Ta firet në grunë teme, t'i bandi shka me homërën. Jo, jo. Sherry! Sherry! Are desoj si, hej! Po si e kam atë motër? Mirë, mirë. Mirë e ke motër. Dhe gjoda se kishë një djallë? Po, po. Ndërsa jyti si vjetë shko në shkollë. Klasë të parë shkonë si vjetën. Kjo është një shoku im. Kjo një shoku i shoku tim. Kjo e më këpi? Demon, këmë sa va? Mja, mja. Ti për në përpare kërë të shosë dhe vera... Kjo që ga fe? Ale va, prepar këtë të shosë. Pas ke dhe fëmimet e, ha? E kema adaptuar. Dhe me thënë qenë ka e vërtet. Qka? Ajo që flitet për ty. S'pa ta qara, brevla. Unë nga trova në disa punë, e kjo më zore për situatët, qka me ba? Ajo nuk e din se unë kam grua dhe fëmi tjetër Kosovë. Se me ditë. Po t'i vinë gjallë t'i prekatunit t'i lirë t'je? Jo.
Jam prej Laushe. A ti për asil ke ardha? Ka marrë me gjithë djalin burë. Me marrë mrapa. Cëllë shtete ki djalin? Këtu. Këtu? Po. A ke telefon? Oj, s'kam numër burë. Ke kur fa numëri? Kërë me e pa adresën? S'kam as adresë. Pa gjysh me vëlloha. Pa telefon, pa adres, po ku me gjithë bërë të qyteti malë? Po gjenë e disi burë. E një dikush. E një. Përlit ma mirë, ja i se jote. Dali ma ne se i kam disa misafirën nga Kosova. Misafirën nga Kosova? Po. A një ditë kjo Katrina jote, do t'i përzën nga shmila. Hajlari ma sa fort. Jo dhe se më kom kohë, mesën njësët mojë. Mesët po në këtë kohë, mund dollë e vjen një patriot ka poqëbarë, po. Edhe të pyjët. A është shëpia e Hajdar Dushit. Ti i thu po dhe i fut mbrana. Kush është ai tjetër? Nesër me mëngjes e nisti me atë tjetrin që e ka promollin. Aha, po kush është ai tjetër? Ai tjetri të pyet, a është shëpia e Mullabehës? Ti i thu po, këtu është shëpia e Mullabehës, po ka shku me ilaxhinat do të kthehet. Hajde, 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 shërë vëllohet. Nasir, kjo është Iliri, dhamë rinjë. Iliri, kjo është Nasiri, një shoki im. A te qenë e kje shoka? Prove gojën mërë të shoban! Kush me kërë? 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 Qa bua, qka pa kjo? Qa bua? Dënë zërnia me kalu ku finë vesh me dy një morga, me një farë patriotin që nuk e jek plisin as para Gjermanit. Mëshkës! Nga shkitin njëzit. Mire vëna di përsi. Pse unë ude pak? E ti, bërë shryva. Hajre, mirë vile. Si në fisa. Ke bujtë me tut pak.
jeni, pse? Po shprishur makina, dini ta rregulloni? Hajde mir. Ju nga Kosova jeni? Po, nga Kosova. Ku dëshironi të shkoni? Nuk dim. Po si ashtu nuk e dini? Nuk keni ndonjë adresë? Nuk kemi adresë. Shihet nga larg si një allegjim. Nga qeleqja në kokën e xhaxhajit e parë si një shqiptar nga Kosova. Unë për veten time kam shumë respekt për ju kosovarët. Më duken njerëz të mirë. Kur erdha në fillim edhe unë si ju thuaj se isha në rrugë. Nuk një njëri, më ndimon disa kosovar. Atëherë, në qonin motra shqiptare. Më ndimon të vendosen, më gjetën edhe punë. Vërtet nuk keni një vend ku të dëshiron të shkoni? Jo, jo, nuk kemi. Ju nga Tirana jeni? Merret vesh kjo. Nga gjuha pak. Unë kosovarët i njën si janë kosovar, nga mënyrë si si ecin. Nga mënyrë si rrinë në restorantë. Si flasin me njëri tjetrin, si janë në tavolin, kanë diçka të veçantë. Mua më duken njerëz të mirë. Janë këtë kasete, keni një. Një çfarë? Një kosovarde. Gado që të shkoj, eci ditë në natë, pysin zoq të mali, nuk me lënë rehat. Pysin atë më pysin, sigur nuk e din. Shkojnë kosovarët, pse në Kosovë nuk rrinë. Pysin ata në pyesin, si kur nuk e din. Ku shkojnë kosovarët, pse në Kosovë nuk rrinë. Po mire, e pas. Deti po të shkojnë, ditë më bëhet natë. Pysin valë të detit, nuk me lënë rehat. Pysin ata në pyesin, si kur nuk e din. U shkojnë ulqinatet, pëse ulqin nuk rrë. Pysin ato në pysin, sigur nuk e din. U shkojnë ulqinatet, pëse ulqin nuk rrë. Këngë bukur. Po mësini ju këngëtari? Jo, jo. Atëherë në gjanë në të? Isha dikur. Si, nuk kini ardhë të këndonë këtu? Jo, kam ardhë të punoj. Kënga me ndoni nuk është pu? Nuk më këndohet. Prandaj për marë së nëjë, dikun këtu. Këtu ndalemi. Sonë të do të flinë në apartamentin tim. Njeri. Unë duhet shkoj se punoj natën. Alemi që? Natën e mirë. Natën e mirë. Apo harova, unë jam Linda. Unë jam... Kosovari. Ta mbaj kasetën? Prandaj u adhash. Falinderit.
Aty keni banjan. Natën e mirë. Natën e mirë, Xhaxha. Je lodh pak, miq. Pa e për më vjenë marrë me të kallë të zhukë më në vje. Për që ka marrë, miq? Dhe mu e kesh lirë. Po, më në vje, po. E të kesh dashë zotit, kisha pas ty dja, ledhe jo atë hama dreqë. Kur së më kesh marrë menja se vinë këtë ditë. As mus ma kesh marrë mendja se dalim nga shtëpia e mikut natën e vi me flejmë banesën e një vajzën nga Tirana. Bashkë për këte për vjenë ma marrë. Për që ka marrë, miq? E më duket se jam lagë më rëvijë. Si? Si që ka po natë me mu. S'po mune me majtë mu. S'po mund është me marrë, që ka, miq? Ujtë, bre me dhët ujtë. Veç ujtë zotit. Zdo mineral. Mirë. Pse s'po pjene qaj në vend ujtë? Në bon ma mirë. Po ma bëk ujtë në qka. Ilir, o mbrëm bisedova me padronin e lokalit ku punoj vetë. Është një lokal ku zakonisht rinë Kosovarë. A im tha se mund të punosh për një kohë në banak. Din? Mësohem? Për fillim i lanë gotët. Yeah.
Morim do borna, të kalon miqë. Sër gjokjo? Moran qavë dhe ty, mor dja. A more vesh gjëna për derit. I kam angazhu dhe shokë. Besoj këtë dy ditë do t'a gjej. Ku është Iliri? Shkoj në shtëpi, kthehem pas një ore më pas. Po nëse vjen padroni dhe nuk i gjen në vendin e punës për flakë jashtë si lehtë. Këtë që ka nisur ai madh flak. Kështu ai nuk mund të vazhdoj këtu. Po, dhona është këta. Thank you.
Kurdo? Jo, jo, hajde pak bisedojmë. Ilir, mirë që kujdesesh për plakun. Por nëse nuk mund të punosh, kush do të kujdeset për ju të dy? Pastaj çka ti me të ku nuk është baba yt? Atë e ka më shumë se babë. Miq, ta kom përgatit shtratin. Shën plisi, bërthe kon guna, ku është buka buk, e uji uj, ku digjet shiri, e ty mon una, rjedh lumdrini, e rjedh lumbuna, ku digjet shiri, e ty mon una, rjedh lumdrini, rjedh lumbuna. Natën në zezë del para veja, balën ti thun me kujtime gjat, midis krahërorit të shkrep rupeja, klidhme në moqme e zgjo në prak, midis krahërorit të shkrep rupeja, klithme në moqme e zgjo në prak. Ku ke kështi liri, fletë vet Albani, në vale lisi, ku feston fisi, mërën thue bije, bije tirani, në malet barda, mërën thue bie,
sa syrin e hap në djel e midis natës me peshte von fjalla fluturon flet vet në qjell shikoj si me pas gjallë bajram syrin vet fjalla fluturon ajte për e burur nuse këtu e ke gjithë kosovë Atere një qaj, një qaj për miqë. Kur keni ardhëm? Po ka në i ardhëm. E si po të duke Belgi? Po i qish ka me më duke. Veri mirë për i duke. Azile. Migjo! O, migj! Qua plak? Jam njës me gjithë djali. Të djali? Po e din ti sa ka Düsseldorfi për e këtuit? Unë mundë me t'afru dërin në Banov, stacion trenit. E prej aty mas dy orve e ke trenin për Düsseldorf. A ke pare për bilet? Ja. Yeah. Ta është janë zërë e bëthën plak. Ja kjo këtë biletën miqë. Nora një? Vjen treni këtu, e prej të këtu. Muske i gajle, miqë. Falem, u dhe më varë. Turit, ne, falem, ne. Kapës.
spoordrijvende IC-trein met bestemming Brussel als finale luchthaven. De rijdt het station binnen spoor 3. Communicatie op voie 3 en voor de train IC à destination de Brussel Nationale Aéroport en 31. Dhe gjithka në përboze i plasur, i një këmbane mbi glopstinet, vine shkojnë në zemër kasta, ftuj dardane. Ftyr e ndritur, zemër bardh, kur që palat, si ullë poshtë, plot pesh shekuj, mban bishpin, as një herë e Mrisiu sos Se ma kapalin për gjakur E qepimin shtjel në kop Gjak e kakra Rorin lagur Brezin lidhur Me dy shok Nuk ka pikur Jon nga qjeli As nga toka Nuk ka dal Fare visi Fanteria appoggiata da carri armati sono entrati ad Alfiero Castro. La Marina ha sbarcato poi consistenti truppe a Porto Palermo tra Valona e Saranda. Si continua a sparare. Le notizie che giungono sono tramite. Non è chiaro se si tratti. Po due dit, c'è in giù pesci a tipo. Po che sta in Europa me ne? Urderoni nëse doni të porositni diçka. Një viski me akull për mua, ndërsa për ju një. Nuk pi në vend të punës. Të presë të modet dhe lisa të mbroj shërraj në punës, dhe pas taj po deshte mund të ndërën nga kallë. A doni të pini të qka të pi? Të dua të pi motër shqiptare, vetëm për një natë. Vjetër si smaqetën i rrug tjetër
Një rrug tjetër me pak bes, 100 vjet në qiten hares. Moj evro perdeja Kalkanit, ta mund zjarin mes Balkanit. Ta mund zjarin që më përvlon, e nuk pres ma nuk pres si kujton. Jom pres hilet si t'lash, se t'kara ma t'ika nasht. E dredhi po dalin push, arat korë mi kanë bush. 100 vjet po i pres në kushtlim, po i lajnë durt me gjakun tim. Këtu flak po hece. Dhe ma mua dhe në rinë dhe dose. Mos të ndaj kupi, mos të ndaj kupi. Deshten lindje e azi, her me the, her me dredhi. Drupe kokë mi bënin copë, qëtë mos isha më Evropë. Moj Evropë erdje Kalkanit, ta mund zjarin mes Balkanit. Ta mund zjarin që më përvlon, e nuk pres ma nuk pres si kujton. Hile si t'lash, se m'kara ma t'ika nasht. E dredhi po dalin push, arat kore mi kanë bush. 100 vjet po i pres në kushtlim, po i lajnë durt me qakun tim. Dhe ma mua krenari dhe dorëzës. Mos të ndaj kupi, mos të ndaj kupi. Unë si është dashtë të reagojnë. Ata është tu cilën për natë, bim pak dhe... E ma nuk do cilën atë mirë. Patroni më tha të më shkele më në lokalin e ti. Po si o thura unë e mjera, pa kur fa nevoje. Qëfar fati keq. Se si do të punoj e për sëri edhe pas asaj që ndodhe me atë pis? Se si gojta unë ti, ku mund punoj unë tani? Ha? Ku të shkoj unë tani? Në ndonjë shtëpi publike? Dhe atje nuk na duan. Janë vete, Linda. Isha mirë. Erdhe ti ju me atë plaku në qelbër dhe ma shkatrua tjetën. O zot, qëfar fati? Thank you.
Pastaj plaku, nuk është mirë. Jo. Do të shkoj. Hajde pra. Let's go.
Gjohë se më rime në Kosovë. Gjohë, minqë. Deva. Mi kam dhirë që do të kthesh. I rolje ti përmaton. Zoti t'lash nësh për atë plakun e laushës. Se po njegër djallë. Ska o punë e brinave? Ska o brina. Mi marën. Erdo një natë, zhvonë. Ka bënë ti me këtu brina shurdhon një thjut në thënë. Një frynë brinit pa pra. Tanë dy njëndën me qurë pesh. Nuk pëjla në gjinë me vjetë. Brinat mi marën. E veshtë mi prenë. Me pritë. Qërë ti veshtë e priju të ashtë sot më mëshë. Ta është për më trasin, qukë të neqja. Ta në Kosova po kesh me mu. Thank you.
majke moje, žičavice. Pljake i li, boješ im sjera. Tak mi moren krejbe, krejčka kiša. Vnuk pod nijet zoni, dejte dela. Hej, nuk kam frikë mor nga përëndia. Ku më shpije more, ku më të në këtë botë more, ku du nisa. Nuk e dita more, se jam dhe. Në këtë botë more, kur u nisa. Nuk e dita more, se jam dhe. Në këtë botë more, kur u nisa. Nuk e dita more, se jam dhe. Shkon! Të shpia? Të shpia? Pia? Pia në të kanë kriz, djallë. Të kanë botë të fanë. Mos lyp shpi, as rëvni, se se gjenë koha tje. Ta kanë kriz shpin, edhe qatin. Po hajde, tu bim të neqeve bashkë. Thank you.
sa shpejt kaluan, kaq shumë jet. Dhe vjeni qas, dhe vjeni dit, mbet e shpili vet. Ah, si nuk plas, si nuk plas, kjo zemër shkreta. Më nuk do t'jemi, ne në atë klasë. Vetëm kujtime, veç kujtime, do t'na ndjekun pas. Ska përqafime, ska më fytyra, buza gaz. Vetëm kujtime, veç kujtime, do t'na ndjekun pas. Ska për qëpër.